200 ushtarë të ri do të zbarkojnë në për territorin e Kosovës brenda ditësh. Trupat vinë nga mbretërie bashkuar dhe bëhen pjesë e 400 bashkombësve të tyre që veç se ndodhen këtu në kuadrë të këforit. Forcat e reja janë pjesë rezervës strategjike të NATO-s për tërë Ballkanin perëndimor, siç i konfirmoi klanit Këfori, mision ky që do të rritet edhe më pas agresionit të 24 shtatorit në veri. Përveç Britanisë, ushtarë shtesë do të cilën edhe vende tjera të aliancës. Do të pasojmë përforcime shtesë nga aliatë të tjerë. KFOR do të vazhdoj të veproj në të mirë të sigurisë Kosovës dhe rajonit. Në vazhden e zhvillimeve të fundit, KFOR po ashtu do të arrisë prezencën dhe aktivitetet në veri të Kosovës. Kjo është hera dytë brenda vitit që misionit i shtohen trupa. Si përgjigje për tensionet e majit, KFOR zbarkoi rreth 500 trupa nga Turqia nga rezerva operacionale NATO-s për Ballkanin Perëndimor, të cilët pastaj janë zëvendësuar gjatë shtatorit nga trupa të Bullgarisë dhe Greqisë. Forca rezervë shtesë janë në gjendje të lartë gatishmërie. Pavarësisht seriozitetit të situatës që e shën NATO-ja në veri nuk është angazhuar ende FSK, e cila zbarkon atje vetëm me dakordim paraprak me KFOR-in. Nuk besoj se të vinë në atë situatë ku ne do të kemi nevojë tanin, po më ne në këtë kohë të angazhojmë forcën e sigurisë, por nëse një gjë e tillë kërkohet, unë besoj që ne koordinojmë me aliatët tanë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra edhe me shtete tjera anëtare, kur të bëhet një vlerësim i tillë, atëherë unë jam i sigurt se kjo do të ndodhë. Në kuadër të misionit në Kosovë, që aktualisht është më i madhi NATO-s pas tërheqjes nga Afganistani, KFOR sjell përveçëm rreth 3800 trupa.